Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telco Fiber Internet. Ku jeni shok? Kuso Gaming TV, unë jëm shuki telefoni YouTube në tana onë, pikë pytja po në thirë, që këtë që nefi YouTube thirë jo, po du të me shku dejte apartmani i dikujna, shumë ljarë kuka, tamani taksi. Po pritoj me ecë kështu nga për misione, taksi po më duesh, qëm dejte kjo apartmani, se për mëja mi ka qelë misionet e reja, shumë i ko misionet e forta, për shamëll, me byt dikoni kini po në misionet kalune, bënë një video në like nëse se kini po, edhe mos saroni me prek subscribe edhe të zilja, edhe bënë një like se papore e kini, po vazhdoj me këto akote normal se aroma me cek, edhe shkum, që, kushot e shpia, shuk jo të ardhë, kjo është pëmdu këtë kjo ish fem në eme, po nuk ati shuki, a, Mr. Minkov, jo, o, ne kush, që di kush ko ka i mytën që tu ose nesa 3-4 tash që telefonin me njerë për e merë pa telefon s'po mundet. Ok, shka ki për mu ko ka vetëm tha shpia thot edhe kompiteri tash du t'me marun e kompiterin du t'me prek të web du t'me prek shka ku me prek. Ok, s'po më kalzon lëve shka ku me prek autos, kjerat shop travel, jo. Ok, e, hinte kompiteri. Që të dhëtë me shku? Piknet, shka është kjo? A, mëso kjo kompiteri policit. Që të e kom për para, vetëm së për mujtë që të... Licent, piknet, që të dhëtë me i? Liberty City, Money Online, jo. Kera. Auto, VF car, o, këta që si thiri, vim papare, mirë, që to përduf ka me blej, që farti më rikë, u, këta më vim kitë papare, kall, për shamëth, që kjo vim papare, që të numër me thirë, po zdu një, zdu me thirë, kërën, about, kjo e ku ka saloni, kontaktas, së pëm duhet, search, që tu, partners, ku gjo, të së mu isha me i mëso kjo kjeri policit së më ka zhën shka me bo këtheu backpack find the love mail o Niko që unë e kojem me i 30 vjeqari famous. Së po më kalëzon shako me bo. Logout, prit. Plus, mesesh, pik. Kjo po më thirë, ku gjo. Prit. Use the computer, oke. E. Tash du të me malon kjo një kësi. Piknet. Qëto du të nështa me hi web. Every. www. Qyshke qaj e? Qajo e eliminatit. Së paska ku gjo. PM ku gjo. Du të me gjithë dishka në kompiter, po së po më kalzon shkallo e onësh. Prit, a, që. Met. Qyre. E mailet. Prit të shkuj që tolë të lupi. L I E S D A M N L I E S pik N E T. Ok. L I L I E S D A M N L I E S pik N E T.
Se ușit mi l i e l i e s d s d a a m n m n l i l i e s e s picnet spasca cu geam. Și acum e bor ne citi cu metiere nu pot dizotni am unăș mă întregu a besoane vetă me cumpre că escape m-a cacit go to the javelin story. A ce mă spui bă nervos? O, oh, frăco, ca storia. Ok, pășcăim me com. Vetăm 5 minuta une po silna na păr poliția. Suzăi me vela să ne chiar se... Me njerë fi ui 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 ui. Sko ne chiar që tu jo. Shumë polic bă. Mă se thaj. Bra, shuki. Mă se thaj me të malë pe thajnë. Ktheu djath. Ktheu djath. Qëtu du të me shku. Ok. Qa ku është tipi, qëtu du të me njek. Me targa. Shka BMW 3 e kjo, ha? Po BMW 3. O, rus. Privjet. Ok. Și e mie. Ce tot dut me, me mor edhe me nxer për jasht edhe me rzu poshta. Ata eliminoj për qëtoshi që se del mision, fajlet e këthejna. Spo kërsat, që nefi, spo kërsat. Paka, paka. Po mdo këtë që du të me bove të më follow. Qishka dal vet. Paka, paka. Nale be qëtu. Nalu. Nalu ti. Nalu be. Uja ta shuqel. Ku shomër uja? O, policia. A, Minecraft. Ok. Shok, fajm dhe që i kini shiku videon. Jo për atë arsyen, po për njime video pali dhe i ka dal. Nalë qëtu, te uja për shkoj. Qom be dhej të uja. Ku me dit kuo? Te ankel për shkoj, uja. Uja. Paper, dikush tjetër, atash, pra dikon tjetër, qëtu, qëtu koka kjo si gjykata, për njëri në gjykata, qështu, tishka i bjen, puna për njëri në gjykata si bika, oke, që kështë kjo qenefi, ik bë atje, të rëzbëthen, pik pytja kjeta, shë janë nisi mi kalzu edhe emrat, ku, contact will send arhiv, më ka që këj mesaj në knov options pritë qërë një mesaj shkëmere kërë në policis ku me moru në kërë në policis që tu dika të gjykata në shtako kërë të policis jo s'ka shonë sa me moru kërë të policis. Ta është për shërës për mui me po kjetë policis. Marë pare barem për këtyve. E së të shpije. Që s'ko ta është për shërë kjetë policis s'ko. Që tu s'ko të janë që. Ambulanta. Mirë. Policë poshtë janë nërtokë.
tu ku ka dika stacioni policis, ton këta polic me dal me njerë. A, beni kjerë. Po, po. Që kjo mos o stacioni policis? Jo. Qyre për shërë nuk o kjertë policis. A, që ashtut. Ok, ta shë di. Ta shë unë e largona piktuit. Edhe mojnë men që qëtu kjeri policis. Ok, prit e kom, po mdo këtë t'i qysh. Leave the police. Jo. Ta shumë në largonë, ha? Shumë lete kom, që tu ta shiki, kështut, që tu hiki. Edhe haropi kom që më gjenjë, të zile është keri policis. Që të e ku mojt men. Ta shumë i sili këta, majt djath, majt djath. Për isholla pi ziles nuk bot keri policis, rispam tjetër kap. Si të bot, brave. A mu me moru në diqysh që atë kjerë. Se mu në me marrë që të kjerë diqysh. Na leti tjetër her. Ok. Shemi. Kur i largona policis le emrona. Sen ma të zoshëm se mi ik policis në këta 4 nuk ish. Ok. Ku o komiteri këtu? Shmi në komiter. Menu. Options. Point break. Skom që shmi në komiter. Prit. Ha që, vjef. Sko server. Që di pëm duhet? Jo, foto, prit, këto. Spas ka internet, vetëm pak. Dal, dika ku ka lidhje. Për shama, qëtu. Që, qëtu. Okej. Prit, jo, me, vjef. Connect, s'pas ka connect. VF, s'ko most wanted. A mu i digjush? Search the police. Call, jo jo. Search the police. Search photo. A që? Me wireless. Tash, ok, select. Tash ma gjenë këtu në list edhe unë e shkoj vetëm. Eliminoj. A te përgjeje. Ok. Locate. Ndokët ma qiti, po ma qiti. Ok, go to the... Shko data i veni, jam. O, larga? Po, sa larga, babush. A mu i përshemë në një taksi me marrë qitu. Me shku me taksi. Me lëbë që shkoj me taksi. Po, pritoj muajnë me Meksikjera. Ok, a mu i përshemë me taksi me shku? Po, po, mu ishe. Polici kjetë energjin ma e ki që nefi, jam. Ok. Date at the destination. Ekstrem zor. Mos bon haj go re. Pastartia u krya. Një pancir s'pate me madhon, be ta unë shalojen që thuhet. A të dhim ta, shka kje puna. Okej, okej. Me kalasha, a? Ku është, ej? Te kjeri jem shefa. Që ata njerët është problem të ashtë që shku mjek. Atë që rusit të folë.
Fă. Full. Smit, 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 smit. Run. Ok. Apogiușa. Ați să-l atingeși. Here we go again, eliminimi. Eliminimi ruzve. Ok. Ukry. Para si zoli. Shok, faleminderit videon që keni shikuar deri në fund, që shtu të eliminon rust. Ta thirin një taksi edhe të largohen unë e piktujt me temel që i thuhet. Që aprit të kalëse këti me njerë që e ku kry punën. Që stacioni policis. A e ki eliminuat tipin po. Ky njëri shtiti ta lau të prit me punu unë e për to, po njerë për njerë nuk muj. Shihemi njemi na, ju dua shumë. Dalu, o ty. Kamrat, dil. Ju dua shumë, puqe kini, bye bye. Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telkom Fiber Internet.